On this day. Më 23 prill të vitit 1921 u lind në Stamboll aktori i madh shqiptar Andon Pano, interpretoi me mjeshtëri në shumë role. 23 prill 1928 lindi aktoria ikonike Shirley Temple. 1937 lindi rockeri Roy Orbison. Ai u bë i famshëm në vitet 70 me këngët Oh Pretty Woman, Drove All Night, Crying dhe Dream Baby. 1966 lindi komediani hispanik George Lopez. Po me 23 prill të këtij viti, lindi basisti Matt Freeman, i njohur për muzikën e rrymës punk rock, ai ka qenë pjesë e bandit Devil's Brigade. 23 prill 1977 lindi mundësi i famshëm John Cena, kampioni WWE, ka luajtur edhe një sër rolesh kinematografike si aksion por dhe komedi. 23 prill 1995 lindi modelja Gigi Hadid, ka dalë shpesh në kaverat e revistave Elle apo Vogue dhe gjithashtu ka interpretuar në seritë The Real Housewives of the Beverly Hills. Një vit më pas, 23 prill 1996, lindi rockeri Josh Kiska. Vokalisti mori famë me bandin amerikan hard rock Greta Van Fleet. On this